Prokuroria e Kavajës ka ngritur një akuzë të re ndaj magazinierit të Spitalit të këtij qyteti, i cili më parë u arrestua me akuzën e abuzimit me bombulat e oksigjenit, të cilat u dërgonte privatisht në shtëpi të prekurve nga COVID-19 kundrejt pagesës. Policia e referoi dosjen ndaj menysyr shtyllës për veprën penale shpërdorim detyre, por prokuroria i ka vlerësuar veprimet e tij si vjedhje duke shpërdoruar detyrën. Grupi e timit ka marrë në pëtje magazinjerin shtylla, lidhur me vjedhje në bombulave ndërko gjatë verifikimeve, është konstatuar se a i duke shfrydzuar pozicionin e ti si magazinjer në spitalin e kavajës, vithë e prej andej, bombulat me oksigen dhe më pas i shiste ato tek ek familjarë të pacientve që ishin të prekur me COVID-19. Një veprimtari e tilë është kryer për një periu dhe ndët papërsaktuar, ku magazinjeri rezulton të ketë nëzjer nga depoja e spitalit 30 co bombula oksigeni, Vetëm në oborin e Banesës, se babaj të mënsyr shtyllës, policia i gjeti dhe sekwestroj në të mëdhjetë cop bombole. Dersa pjesën tjetër e konstatoj në oboret e Banesave të disa personave të prekur nga virusi. Ora njuz zbardhi ekskluzivisht dëshmine magazinjerit të arestuar. Kam rrëdh 16 muaj që punoj në spitalin e kavajës me dëtyr oksigenist. Kam arë bombula nga spitali dhe i kam dhëm banorve të ndryshëm të kavajës për shkak të nevojeve që kanë pasur pasi kisha njohje me ta. Unë kam vepruar vetë, kam pasur kopje qelsi dhe nuk kam bashpunuar me ndonjë person tjetër dhe nuk kam njoftuar e prorët e mi për këto veprime që kam kryer, gjithë shka e kam bërë për humanizm. Skandali fillimisht është zbuluar nga vetë drejtoria e spitalit Kavaj, e cila ka pasur mangësi fizike të bombulave të oksigenit që blieshin tek kompania GTS, në një kur dokumentacioni që ajo zotëronte, tregonte se magazina kishte gjendje oksigeni. Drejtoria ka njoftuar prokurorinë e rrethit Kavaj dhe më pas kjo e fundit ka orientuar shërbimet e policisë me qëllim mbajtje në nënvëzhgim dhe arestimin e këti personi. Mensur shtylla shpërndante bombullat e oksigenit duke u adorzuar ato familjarve të personave të prekur nga Covid-19. Për gjdo bombull që nëzirëte nga magazine e spitalit, shtylla dyshojt se paguaj financiarisht në të zezë nga ta afërm të të sëmurve. Prokuroria e Kavajës tashmë ka dorzuar materialin e timor në gjukat duke kërkuar caktimin e masës arestit me burg për mensur shtyllën.